Gruaja lind binjakë me ngjyra të ndryshme të lëkurës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një nën mbeti e tronditur pasi lindi binjakë me ngjyra të ndryshme lëkure. Chantelle Brogton, 29 vjeç, thot se ajo pyetet rregullisht a janë të dy tutë që kur mirëpriti ajon dhe Azira në botë në prill. Djali ajon lindi në spitalin e qytetit Nottingham me sy të gjelbër dhe lëkur të hapur, ndërsa vajza Azira ka sy kafe dhe një çehre shumë më të errët. Lindjet të tilla janë kaq të ralla, sa që ekspertët e gjenetikës I kanë vlerësuar më parë si në 1 në 1 milion. Chantelle thot se ajo duket e bardh, por është e përzier për shkak se ka një gjysh nigerian nga nëna, ndërsa babi ashton, gjithashtu 29 vjeç, është gjysmë jamaikan, gjysmë skocez. Nëna e tre fëmijëve zbuloi se binjakët nuk dukeshin shumë të ndryshëm nga njëri tjetri në lindje, por me kalimin e javëve, çehrja e lëkurës së Azira filloi të bëhej më e errët dhe më e errët, përcjell Klan Kosova, ÇV. Ajo thot se binjakët 4 muajsh tani kanë personalitetet krejtësisht të kundërta, por duket se po shkojnë mirë. Chantelle, një infermierë ndihmëse nga Nottingham, tha, jam shumë e lumtur që dolën ashtu siç janë, familja jone vogël unike. Azira ishte pak më e errët në lindje, por nuk mund ta dallojë vërtet. Tani me kalimin e javëve, ajo ka arritur në pikën ku është më e errët se baba I saj. Çdo disa javë miqtë dhe familja ende thonë se nuk mund ta besojnë. Chantelle thot se binjakët tërheqin shumë vëmendje kur dalin dhe bëjnë shaka, ajo imagjinon se njerëzit besojnë se kanë baballar të ndarë.